puțin de Running Mystery și să bașăm cu trei testele, do të jemi me vimësi në studimit të gjuhës gjermane me nivelin A1-2. Fillimisht, mirë se vini sërish në serinë tuaj të re, Willkommen zu Hörk zu Ihren neuen Serie. Dhe do të jemi me këto tre testere, pra do të jemi me konkretisht me testin e dytë të mësimit të parë me temën e tij në qytet. Do të testojmë një urit e deri më tanishme dhe do të vijojmë njëherë me këtë test. Atëherë, fillimisht kemi pyetjen e parë, që është një pyetje tipit HR. Pra, Aufgabe 1. Aufgabe do të thotë detyrë, die Aufgabe. Dhe kërkesa e saj është welche Antwort passt. Welche do të thotë në këtë rast, pra do t'i përkatësohet emrit Antwort, die Antwort, është një emër i gjinisë femërore. Përgjigje. Çfarë përgjigje passt do të thotë është në ujdi apo përputhet të ndryshe cila është përgjigja që është përgjigja saktë. Pra, kemi pikërisht këto materiale audio, tre materiale audio, dhe pasi të dëgjojmë çdo njërin prej tyre, varësisht materialet audio do të zgjidhin cilat nga këto fjalitë më poshtme janë të sakta. Fillimisht, siç kemi thënë, është shumë mirë që t'i japim një shikim të shpejtë. Pra, fjali e parë, pra audio në parë, gleich da neben der Kirche. Gleich da, do më thonë, pikërisht aty, ose këtu, neben der Kirche. Pra në kishës, di kishë, de kishë. Pra, neben, do të bëjë, si vendodhje, këtë emër, emër kishë në rasën dhanore. Okej, okay, ish hollë, dish ap, në regullë, ich hole dich ab, do thot un po të marr. Ab hole, do thot të marr dikë nga një vend i caktuar. A të shkoj ta marr, mund ta marr domethën fëmijë nga kopshti, nga shkolla, mund të marr dikë që ka arritur në lehtësinë në një vend dhe shkoj e marr pastaj un e sjell diku tjetër. Pra ky është kuptimi i foljes ab hole, që shikojmë pra se si do të zgjidhohet folja rënësore hole. Do të zgjidhohet dhe do të zej pozicionin e dytë në fjali dhe për ashtë e ndashme ap do të vendoset në fundin e fjalisë dhe dhe pandryshueshme. Më pas ja ish zuhë das Rathaus, po unë kërkoj das Rathaus, do më thëmë në Rathaus, nëse do të përkëthenim në fjallë për fjallë, e më rrënësor është haus, shtëpi, rat quët këshila, shtëpia e këshilës. Më realisht Rathaus është pikërisht komuna ose bashkia. Dhe fundit ja, aba vi kommen gleich, po, por ne vim shpejt. Gleich, këtu, vjen me kuptimin shpejt. Realisht një kuptimi përbashkët që bashkon mes gleich këtu dhe gleich këtu, është me njëherë, se film, që në kupton edhe, le themi, edhe një afërsi, një pranësi. A gleich da mund thuhet edhe me një herë aty ose fill aty. Dhe po kështu vi kommen gleich, ne vim me një herë ose në kuptimin që do të vim shumë shpejt. Dhe do të jetë materiali audio ai që do të na orientojë se cilën prej këtyre fjalive do të zgjedhim apo do të përzgjedhim si fjali që i takon domethënë në të themi fjalive që realisht rëndësi të vërteta referuar tek ky material audio. A dëgjojmë materialin e parë? Ich bin jetzt am Bahnhof. A thot, ich bin jetzt am Bahnhof. Dhe si shduke qartë këtu, takon që njëra nga këto përgjigje, por mundet edhe më shumë, të jetë përgjigja e mundshme për atë çfarë thot pikërisht personi që vjen në këtë material audio. Mendoj që kjo është sakta. Okej, okay, ich hole dich ab. Pra personi po thot ich bin jetzt. Dëgjojmë edhe një herë. Ich bin jetzt am Bahnhof. Ich bin jetzt am Bahnhof. Unë gjendem tani në Bahnhof. Dhe një përgjigje madje vetëm ja prej këtyre që janë këtu është pikërisht kjo që ti thuash të tillit, domethënë këtij personi. A presupozohet që
është një I njohur I dhe keni një bisedë të mëhershme, keni një rënje dakord. I thua, ok, ish hole, dish up, në regull, unë po vi të të marë. Kurse këto të tjerë më sa duket, pra nuk blen si përgjigje. Kalojmë tek materiali dytë audio. Përgjigjet e mundshme janë gleich da sërish në vendekish. Pra janë të gjitha të njëjtat, por vetëm njëra prej tyre më sa duket blen si përgjigje. E dëgjojmë materialin audio. Seid ihr noch im Schwimmbad? Pra, seid ihr noch im Schwimmbad? Jeni ende në Schwimmbad, pra është pikërisht pishina, pra nëse do ta përkthejmë fjalë për fjalë, bad është vendi ku bëhen banjo dhe zhvim noti. Por realisht do të përkthehet me emrin pishin. Dhe përgjigja e mundshme të tjetë Ja, aber wir kommen gleich. Kjo do tjetë përgjigja e mundshme për këtë rast. Po, ne jemi, por do të vim me një herë. Apo thamë një përgjigje ose një kuptimi gleich, pra shumë shpejt. Kurse, me sa duket përgjigjet e tjera nuk vlen për këtë rast. Do të kalojmë tek materiali fundit. Dëgjojmë. Entschuldigung, wo gibt es hier eine Apotheke? Pra kjo është Entschuldigung, është një pyetje, wo gibt es hier eine Apotheke? Dhe duket që e vetmja përgjigje që vlen për këtë rast është kjo. Gleich da. Till aty, ose me njëherë aty, në vendi kishë, pranë kishës, kurse përgjigjet e tjera më sa duket nuk blen. Kalojmë tek Dasa Gebnis dhe shikojmë se si kemi zgjidhur, pra çfarë a janë të sakta apo jo këto përgjigje që kemi bërë. Na figuron që realisht të tre këto përgjigjet tona janë të sakta. Kalojmë tek pyetimi I dytë. Die Aufgabe 2, Anzeigen. Anzeigen është numri shumës, die Anzeige. Anzeige, një nga kuptimet e kësaj fjale, bazë, madje, është njoftime, shpallje, herëherë dhe reklam. Ta jo qëfar në kërkohet, është qëfar përstatet, do me thënë, është qërruar zi brauchen manchmal ein auto, ju ndonjëherë, ju nevojitët një makinë, më shtën aba keine auto kaufen, por nuk do doni të blenit një makinë. Welche Anzeige passt, cila nga këto dy njoftime, ju përshtatet juve. Atëherë, kalojmë tek Anzeige 1. Anzeige 1 thot, autos gebraucht und neu, Mercedes, Opel, Audi, Autohaus, Wichert. Gutes Geld für ihr altes Auto. Herr thot, autos gebraucht und neu. Makina të përdorura, gebrauch do të thotë të përdorura dhe noi të reja. Mercedes, pra këto tipe janë Mercedes, Opel dhe Audi. Dhe pasaj këtu është emri I Autohaus, Wichert. Gutes Geld für ihr altes Auto. Sa duket kjo pjesa fundore këtu thotë që marrin përsipër të blenë makinën e vjetër që ju keni. Nëse vendosni që të bleni një makinë këtu të përdorur ose të re, ju a marrë me një çmim që është çmim, do më thëmë, I mirë, gutës gëllë të parat mirë, ose e të një blerë monetare e mirë për makinën tuaj të vjetër. Dhe Anzeige 2 e thotë, Carsharing auto für alle. Jo, në fakt, është marrë nga share, Carsharing, është marrë, ne madhi mund të alizohem nga ngjisja, Carsharing, Auto für alle. Më thënë këtu, sharing në din që bëtë fjalë për ndarje makinash, në kuptimin që të lihet makina që ta përdorësh. Für alle, për të gjithë. Kujdes alle dhe alles. Alles është çdo gjë dhe alle të gjithë. Ot, Sie brauchen kein eigenes Auto. Ju nuk keni nevojë për një makinë private ose personale, hier bekommen Sie 150 Autos an 48 Stationen. Këtu thot do të merrni ju 150 makina në 48 stacione.
in der ganzen Stadt, notiert Chutetin, ab 9,90 Euro pro Monat. Gannen pik 90 Euro per Muaj. Siguri, kjo e dyta është reklama përstatshme për atë çfarë është përmendur këtu. Pra, Sie brauchen manchmal ein Auto, ndonjëherë ju duhet një makinë, është nëva kein Auto kaufen, por nuk do pëlqeni, nuk do doni të blinit një makinë, atëherë automatikisht është Anzeige 2, pra është njoftimi i dytë, sepse në Sauduk tek njoftimi i parë bëhet fjalë për çit blerje makinash, kurse ne nuk duam që ta blejmë. Shikojmë tek Das Ergebnis. Pra, ky ushtrim i dytë është një ushtrim tipik i natyrës lezën që mund të na vinë në provim. Ta shikojmë se si do të lexojmë tekstin dhe varësisht tekstit që na është themi prezantuar për ta lexuar, do t'japim pastaj përgjigjen tonë. Atëherë shikojmë tek Das Ergebnis. Po, kjo është e sakta. Kalojmë tek ushtrimi i tretë. Atëherë thot Aufgabe 3, pra detyra e tretë, i thot, do të thënë zanoria i e vetme, i si diftong, pra diftongu i e që del si një i e vetme, o dhe e i që del a i, si një zë i vetëm sërisht a i. Qëfar përstatet? Pra ne do na duhet këtu që ti kemi mësuar këto fjalë, sepse nëse ne nuk i kemi mësuar do të jetë problem. Pra janë disa fjalë të fjalorit që ne duhet i dim dhe sa duket personi mund të jetë i përshtjelluar tek zanore që i takon këtyre fjalëve. Për shembull, fjalë e parë byshe gai. Ka rezulton pra që kjo është e e i. Fjalë e dytë spiel platz. Pra mer i e spiel platz. Fjalë e tretë di kirche. Kirche. Pra kisha. Fjala e katër di policaj. Mer ai. Dhe fjala e fundit das Schwimmbad. Das Schwimmbad. Tu mund na ndihmoj një trik tek Schwimmbad, sepse realisht 12 tregojnë që do të ketë një zanor që do të lexohet shkurtazi. Por siç e shikojmë ka nevojë që të kemi mësuar përmendësh të kemi mësuar, domethënë sa më mirë. Pra unë tjetër, nëse ne bëjmë një ledzim të sakt, atëherë do të në ndimoj shumë këtu, pra ledzimi ju një sakt për të vendosur edhe pikërisht këtë zanore ose këtë diftong të sakt për se cilën për këtyre fjalëve, më konkretisht emrave. Pra ne mendojmë se kjo është për byshe gaj, është aj, për shpil plac është i e gjatë, për kirshë është i e shkurtër, për policaj është aj, dhe për shvim bat i ja, e shkurtër. Da se gjebnis, realisht, pra, është ashtu siç edhe ne kemi vepruar. Kalojmë tek Aufgabe 4, pra, tek detyra e katërt. Dhe pyetja që na shtrohet në këtë rast është, wo gibt es hier? Gibt es gjendet, gjendet do të thotë, ku gjendet këtu? Pra, bëhet fjalë për pranë. Dhe më konkretisht do të shohim se cila nga këto etiketa të lëvizshme është në përputhje me etiketat në krahun e majtë që janë të palëvizshme. Atëherë, krahun e majtë në thuhet Ich habe Hunger. Cila nga këto treja etiketat të lëvizshme, nga këto të tre etiketat të lëvizshme, shkon me këtë fjali Ich habe Hunger, unë kam uri. Atëherë, wo gibt es hier einen Arzt? Nuk shkon. Ku gjendet këtu një doktor? Nuk shkon. Suchen wir ein Restaurant? Kjo shkon për momentin, pra kërkojmë ne për një ose kërkojmë ne një restorant. E treta, gibt es in der Nähe einen Spielplatz? Nuk shkon, pra a gjendet këtu në pranë një këndojrash. Realisht kjo është ajo që shkon me ich habe Hunger. E dyta, ich bin krank. Unë jam sëmur. Wo gibt es hier einen Arzt? Pra shpikërish kjo që do të shkoj, që tani më edhe gjendet për bri. Ich bin krank. Kujnë qendet këtu një doktor ose ku është këtu një doktor dhe e fundit ish habe zwei Kinder, unë kam dy fëmi. Gibt es in der Nähe einen Spielplatz? Gjendet pranë këtu pranë ose në afërsi një këndojrash? Pra është pikërisht kjo ajo që edhe shkon për të
parë, më konkretisht dhe le të themi testuar zgjedhjet tona, nëse kanë qenë sakta, dashë gjenis po realisht këto kanë qenë zgjedhjet e duhura. Kalojmë tek ushtrimi i fundit. Aufgabe 5. Pra detyra e 5, eine Nachricht an Melek. Shikojmë kur themi an do të thotë tek. Pra Melek në këtë rast është empfänger, është marrësia e letrës dhe jo dërguesi. Dërguesi nuk shënohet para ti an, por shënohet fon, pra nga kush, prej kujt. Atëherë kërkohet më konkretisht eine Nachricht an Melek, një lajm, Nachricht do thot lajm, te Meleku, pra që i përcillet Melek, thot çfarë përshtatet zgjidhni. Dhe këtu vjen Liebst Melek, Liebst Melek. Këtu pra ka ardhur me këtë trajtë Liebst me kuptimin që ti je e zgjedhur, e përzgjedhur ai në Melek. Wo bist du gerade? Ku je ti tani? Pra, në këtë moment, po fla që po të vjen kjo letër, immer noch, dhe këtu kemi doktorin dhe përbën, tu është një vendodhje, atëherë do të themi cum apo bajm. Realisht, folja bist do të thotë gjendem apo jam, pra përbën një vendodhje, dhe ne cum do të apërdorim kur shkojmë të këtë doktorin. Kurse kur gjendemi tek doktori do themi bajm te doktori. Immer noch beim Arzt. Ende tek doktori, akoma tek doktori. Wie geht es dir jetzt? Wie geht es dir jetzt? Dimë kjo shpreha që e kemi mësuar që nësime të para, pra si je tani. Në fakt, po ta përkëtesh fjallë për fjallë, është si po të shkohen kujt ty tani. Por ne, themi si po të shkohen mirë qenja, kanë le themi komentuar apo interpretuar disa gjuhëlog, a kjo është kuptimi i vigetes tije jest, ama ne do ta përkthejmë si je tani. Ich bin noch, dhe jemi këtu sërish me foljen bin që përbën një vendodhje, noch, dhe kemi de a bajt, dhe këtu kemi baj ose nach. Dhe realisht për dy arsye do zgjedhim baj. Arsyeja e parë, sepse kemi thënë që edhe për gjendjen në një institucion apo profesion, por edhe për gjendjen tek personat do të përdoret baj, dhe e dyta sepse kemi këtu konkretisht para fjalën atë nyjen e shquar dea që përbën nyjen e dhanorës, dhe nach në fakt nuk kupton momentin ku nisemi për një vend të caktuar dhe bashkë me lëvizjen përbën të themi një parafjalë që e bën emrin që vjen pas saj të rastës kallëzore. Pra për këto dy arsye do të zgjedhim pikërisht baj, baj de arbeit. Atëherë thotë ich bin noch baj de arbeit, unë jam ende te puna, nëse do ta përkthejmë të qëndrojmë në paksa të themi korrekt fjalës baj te tek puna. Aber gleich fahre ich, tani jemi me një folje që përbën në lëvizje drejt një drejtimi ich, dhe kemi këtu mundësin am apo cum, Superman. Ne e dim që me lëvizjen drejt një vendi nuk do të përdoret an, an përdoret më së shumti, do të them, në kuptimin e vendodhjes. Dhe po kështu, an do të përdor, do të përbëj vendodhje kur vjen me nyjen dem, an plus dem paras me am. Kurse kur të përbëj lëvizje, nuk do të jetë në rasën në dhanor, për në rrasë e kalzorë, sepse është një parafjallë, an, pra, auf, in. Që një parafjallë që i mërë të dy rrasët, prandaj, për të gjitha këto arsye që u thonë, realisht këtu vlen ich zum Supermarkt. Apa gleich, or, fill me një herë, pra thamë gleich, më të përkëtejme dhe këshu. Fahre ich zum Supermarkt. Po, thoi unë për në supermarket, brauchst du noch etwas? Nevojit e ty ende diçka, heute Abend treffe ich Alex. Dhe këtu tani kemi restoro, kemi foljen trefe që përbën një vendodhje. Andaj kemi këtu mundësi in restoro apo in der restoro. Realisht kemi thënë që restoron gjithsesi nuk shkon për të, sepse është një emër i gjinisë asnjëse, nuk shkon in der. Do më thënë as në kalzore,
Das në danore nuk merë dhe. Është një emër i gjinisë asnjëherë. Madje nuk merë dhe asnjëherë. Do më thënë merë das në emërore, das në kalzore, merë dem në danore dhe des në gjinore. Pra nuk shkon kjo asësi. Andaj automatikisht, realisht kjo është sakta in restokon përbën, pra të themi gjendje brënda një objekti ndërtese të mbuluar në qati. Dhe kjo është rasti. Heute Abend treffe ich Alex im Restaurant. Sot në mbrëmje e takoj Alexin, pra unë do të atakoj, unë e takoj Alexin në restaurant. Aba ich komme nicht spät, rrisht kemi foljen komë në vizje, pra drejt në destinacionit dhe kemi Hause, por kujdes, sepse Hause nuk funksionon me të, pra me parafjallën cu, por me parafjallën nach, dhe nuk ka të bëj fare. Parafjallën nach, kur në kupton një lëvizje drejt shtëpis, nuk ka të bëj me trajtën e shquar, me të pashquar, por do tjetë Hause pa asnje njëje. A do të temi thjesht nach Hause. Që se jemi tek Hause, kujdes pra Hause, kur bëhet fjallë për lëvizje drejt shtëpis, do të temi nach Hause. Kur bëhet fjallë për gjendje brenda shtëpis, do të temi zu Hause. Kus Simon, kus tu ka thënë pothje, pra bashorti është ai që ja ka shkruar Simoni. Kjo është ajo që ne e mendojmë të saktën nga alternativat që kishim për këtyre parafjallëve. Realisht, pra, shikojmë se si na ndihmon gramatika që të analizojmë tekstin e të japim versionin të cilin e mendojmë të saktin. E shikojmë tek das ergebnis. Dhe realisht, kjo është edhe përgjigje sakt. Do të shkojmë vajtë. Dhe ja, ku jemi, na thotë, Sie haben den Test mit 100% bestanden. Tu kemi foljen beshtehen, foljen beshtehen, koha e krye në trajtën e mirësjelljes, pra ju keni kaluar, beshtehen është kaloj, beshtanden, haben beshtanden, pra është pjesorja e kësaj folje, dhe haben beshtanden, ju keni kaluar, den test, pra testi është kundërlorë në këtë rast, mit 100%, me 100%, me 100%. Kemi mbritur kështu shikues nderuar në fundin e kësaj trajtese. Besojmë të ketë qenë e dobishme. Dhe në fund do t'ju përshëndesim, mirë u takofshim herën tjetër, bisum nesër maj.